Si parashikohet të jetë moti, ditën e sot me data 30 maj 2023, orët e para të ditës do të sjellin kthjellime, por gjatë pasdites do të ketë shtim të vranësirave dhe prezencë të rreshjeve të shiut në të gjithë territorin shqiptar, ndërsa në zonat lindore do të ketë rrebeshe. Temperatura do të luhaten nga 10 gradë Celsius deri në 27 gradë Celsius, pra 2 gradë më pak se një ditë më parë. Era do të fryë lehtë dhe mesatare në drejtimin jug-perëndimor për gjatë gjithë 24 orëve të fundit.